Allez, c'est pris la clé dans la main ici. Pour tirer shot out en direct. Naruto bien, Naruto, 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 zone. Ok, GM, je t'ai acheté une para i fëtorit për bëjnë live stream një agjësore. Se në 8.14 nuk muna me konë shpe, veç këthej në apet në 10 e gjys. Edhe e vazhdojmë i live stream qëjtë. Shout out atë për bëjnë atë qëtash. GM, hajde kej, shout out, hajde kej, subscribe me abo, On Different Hell, Logina Game Game, Gaming TV, Elven, Gamer TV, edhe Argent Ibrahimi. Se kam ba me shumë. Kushinje? Nuk e di as vetë, qëta është e ndrejgjë këto të dure për dhe. Kukë nuk me gjejtë është. Sa ka me më shimë u lesimi të gjejtë qëta është. Qurë pëse? Në, në. Gratë të sotinë e këtë. Po shodon. Më dhe në të. Pse në ullë u burë? Që po ta një të fërë? Po ku marru për shotauta atë e. Që po ta një të fërë të ishë i si bërë. Tre volë që më mirë. Ku është baja për me shuta është të gjithë për hupi ka herëve në në... Hukële burë... Ku është kështë u hi? Steve ka dalë. Me e shpa këta është të për gjithë në në. A për shënoj në i kësh? Për shënoj në unë. Për shënoj në unë. Veç pa, bre. Veç ta për në ullet. Veç ta dy një, krejt tjerë tjerë. U veç pa, bre, o gjem. Që bëna shtati na e kosh kosh taj për me qito... Sovi ta pëhin, që shpe qes gjithë. Diamant edhe njëherë nuk e... Vore. Thuj reaktiv. Reaktiv diamant se vesh edhe njëherë. E gërë Rahmoni. Kush më gërë Rahmoni. Kush e që gërë? Ua shuj e loshuj, bëse apë shëqim ka lupit e qka. Së që gërë më dratu në disë. Qërë? Elver Ramon, pëse s'ma bën e mushët atë? U ti nuk është me tratur... Elver Ramon, nuk të këmë thonë ty. Nuk është që këmë tratur në disë, të bëni? Ko... O, veç pak, o, veç pak... Visa Roma hine... Dhe këj Visa Roma dhe... Ti, Diamant Roma dhe... Rina Kev, se dhe një lajsinë së nejtë... Një këtë i primu dhe... Qi, Maria, shi... Po qëfar give rekordi po e ka t'gjoll. E ti nuk o me lipsu ba, sëpër sëpë. Mëra pike t'i rajdo. Banë e mëtë, mëtë veç nëse më rritën. Se që të dikon është aje bre vlasë gjithë, ndresh është të. Ka sëpër sëpër. E ndriq, aj menë zë, aj menë zë. Ok, gjem e ndrej qa mirë, është ashtë puna. Së më gu me të ahi Arkeller, Black Cat, Ondi, Ndrej Game TV. Ok, e ndrej qa menzi. Që të më pull për Arkeller, bërë në... Mod, pro gamer, nuk e nejt aktive, së më qatë bëj. Më, për në koko më dhe me njësë kërë, në njësë, një. Jo diamant roma, dy të nërë nëse lypë mëtë, të e mu, tre të nërë banë. Zdo live këmë për cilë, pro game më ke për cilë, për nuk e nëjtë aktivë, së në qatë bëjë. Pro, apo dë banë fëllë, që vëdëm, a. Leni edhe pak që të programën, programën edhe njerë lypë asë në moderatorë, e ki tajmot, lyp 2 të njerë, apet tajmot, lyp 3 të njerë,
E ki banët. 7 voçin. Gjema nuk mujta me hi në 8.40 live stream. Shtë që i bënëm shotouta që tash. Edhe gjem... Në 10.15, 10.30. Ma shumë dhe denim 10, hi na 5 live stream. Prej 11 ve. I porë ka me jabo. Alba kjo dhe ba të gnomë për shëndet. Ajde gjem like, kajde like. Jo, hi ma të që kjo. Ma herë së në jatë kjo. Aha. Sa moderatori të më jikë. Tash, nuk e di kur i bojmë shëtë ota tjerë. Gjemi që alë në gjallan të jikë, ma. Shuu, 883 subscribe, ha. O njëra. Falë. Gjemi që alë në gjallan të jikë. Gjema, se të në Albini pe hiqëm gjemi në gjallan të prej moderatori. Edhe për bëna një tri, që e i dy të live edhe nuk parin aktiv. Që ashtu da ti më shoj di? Jo, ka dalë, ka dalë. Po me i sen, në di. Ka dalë dhe njerë. Hajde like, atë gjem kushtet qëtë në titull, në shtatall, bëna një subscribe, okej? Qëtë ja presat i në bra? Kuj që ja ke bo shatot? Shatot ja kom bo Andy from Hell, Lugina Game Game, Andre, nejse, Gaming TV, Elver Gamer edhe Arjen Ibrahimit. So live, mës me ko aktiv, i e këtë modi. Mës me ko në aktiv, dy live streama, ju i qëtë modi. Pro Gamer, nuk të më thonë me të bome asë në shatot. Kivi kë, 777, për shëndetje, Kivi, hajde nëse se ke bo like, bëne. O, visa Roma. Qa bu? Ja futë se i futë. Kuna ja futë? Pro Gamer. O, visar, bre. Visar, nëse lyp dy her taj mo, dy her do të mja bo... Nëse lyp dy her moderator, ja bën dy her taj mo. Dhe nëse lyp tritën her, ja bën banë. Unë më konaktit gje në krejt livet, diamant roma, e di, zdi sa herë për lyp. Aha, e veshma ka konë visohet... Qërë di ma, nëse si të lyp dyher moderator e bëni taj mod, nëse lyp tritën her e bëni banet, okej? Diamant roma dhe të visa roma, e një konë dojvin që... Ju, sot live streamin e po nuk o konë. Okej, edhe njëherë nëse nuk rrinë aktiv të ju i këtë modi. Tesh në 83 subscribe, apo se ne ka hiq YouTube-ja dësu ba që janë konë fake. Po, visa Roma, për të të kumëre. Visori më duke të po. Ma ke bërë tajmote, plej sara le bërë. Kive këtë, tuk a hi që a i farë në tajmote. Se 300 sekunde e ki tajmote. Nuk është si kur banë. Kur ke bo live stream sët? Live stream sët këm bo prej urës... Prej urës 11. Jo, prej urës 12 këm bo live stream sët. Dhe i ka një edhe shka. Dhe i ka në 2, 2, dhe i 2. Prej 12 dhe i 2 e 20. Gjusën e live që më konë. Visa Roma, sët dhe kona? Gjusën e live si më ponë. Kur më në konë? Nësu... Pu, pu, më du... Vëllë, më ka qi si... Aja, ke bo bëllës vështë të di ato? Ju, më ka qi si visorit, po më du këtë u konë, së përdi. A, që apishes, sëtë ju. Jem konë në gjëmë, diamant roma, në kohë problem. E, Arjan, Play Store-it që ja konë food ban një me mërë që farta e mod. U, pu, vëllë, kejve këtë, ta ka food ban se ke lip ziso herë moderator, së për sëbë. Mësa ishtë një bonin, ej, mësa ishtë një bonin. E qa me bota është për diamondi që jo konë gjëmë? E të futi pjës. Foqa pjës. One në shdo dhe stream jëmë aktiv burë. Mërë jetë mërë ALB, cilë jetë a i Play Store ALB? Kjo lypi posë... Po për, sëndirë, pedi, pedi. Lypi posë i super sëpë që... Kusht lypi? Që kë mërë jetë mire. Mërë jetë mërë ALB super sëpa? Po ka lypë manalë, manalë, manalë. Së përshë. Musë bo këtë më ngo për së njëre. E për visorin, a ku visorin? Okej, a luan dhe një luj. Gjima, Sarroha, gjë subscribe-et. Mi gjej, kasadore, thank you. Po ka lyp. Gjem, nëse lypin dy herë moderatora, bënja një dy herë taj mod. Nëse lypin tretën herë, bënja një ban, okej? 884 subscribe-a, fa ndirë shumë. Ndirë shumë. E, veçak. Erda, on the from hell, mirë. Ajde, gjem krejtë sëpë që ty në qaja në përkëse në për shëtota, ajde. Ajde lajk, jem ajde lajk, pëse s'jam të shëtoti ën, o. Play Store ali bën, nuk i të shëtoti se ke lypë moderatore dhe e ki banë. On the from hell dhe jam përnë plus.
Selcion, onde vrë me alë, zonë titull. Kive kënë, qitë e tjërë shëtaut, je në shëtaut. E Arana, këtë jam unë të vëllu visore? Po. E që për visore që... Gjarë gjithloj ka të bëj, kive kë, bëni gjarë gjithloj ka e ki banë për qëtë mund. Bësi, më që të rjetë mirë fanë dirë shumë. A dhe zëqiri, përshëndetje. Ministër jetë mirë, në serin aktiv, na të bujna moderator. A dhe zëqiri, përshëndetje. Mërë jetë mirë, në serin aktiv, na të bujna moderator. A më ju tash, kur ti në Albini, se këna me ishë njonin, gaming challenge, a i së përren aktiv, goti korë. Ok, si të në Albini, të bujna moderator. Dhe i starë, bën i vesh të atë qikorin, e bëve, zofë mi bëve. Skenderi, skenderi, fshi, fshi, më soshin, skender, skender. Ore, di bëjmë rështashën e me dosht, i bëj kejt lojkat. Iftori. Nuk u bëjle iftori. Rinë alla hile gjemë disa të bot iftori, bërë rinë, ja? O gjemë, a mundi me nejt dhejnë të i të pasu me i të bële, qa të rrët përfundoj edhe live streamin. Ta një i nga petë prej një mdhejtve. Ore, a përfisori... Gjemë, mësë jasë një atë besë dhejnë të i të pasu me i, dhejnë të i të një zetë në kjo njës iftori. O, diamant, pëse su i të visori për online? Gjem, hajde, kush është në shatot, bënja një subscribe, hajde. Pëse su i visori? Ani, hajde, rrini dhejnë të i të pasu me i, që edhe vetë, dhe qatë jepen, edhe qatë jepen oni live streamin. Gjem, a muni me nejt për një mdhejt dhe, e deri njot notës, a muni me nejt aktiv? Sot për një mdhejt dhe njot notës ko live stream. O, në gjemi më konë, se në zdi. Gjem, kush mundet me nejt për një mdhejtve? Dhe njo, po. Sub, ej, bëmani, Kosova Games TV, mës ljëp sub se kitaj mod. Ja, be, deri një, po po dhe një ura për një sët. Sët për një mdhejtve të notës dhe njo. Okej. Okej, unë jam për një mdhejtve sët, fix për një mdhejtve hi. Disa Roma, kompo se një funë një shumë për për të ri. Qam i botë është? Aj, Sanski, bënja për Ajt. 876 subscribe. Dhe lojva, kush të rrimë moderator, ti e kam primude. Bëma një subliz, ajde gjem, ajde kejt, kush është në përshatot, a bëja një subscribe, ajde. O, ja, kajtëm, në një slojka. Ha, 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 ju mëre, ju, zarë të slojka. Tre lojka, zarë të slojka, 7 voqin, tre lojka, kukuno. Ajde kejt, like, ajde like, like. Po ma se ta shtu, pa numra. Kejt, kështja ku më tërë. Po të qitë, mëse Më është ashtë? Që i ka... Po i ka të të bo! A ne, a bu dole. Ade like, ade like, like. Ura tëjtë, hajde subat mirat lira që anjelat më dhatë vula. Mirë, famdirë kështë e ka bo këtyne në përshatota që a janë subscribe, shumë famdirë. Jo, në Diamant Roma, në kënë 890 sub. Unë i kënë këta 2 më të bacë. 86 suba janë. Logina bre ku do me i të këta. E, i minusi, minusi. Gjema nesë është live stream e Fortnite. Kosh të rren, kund i takim. Kosh ma ban, javë këthej. Kosova Games TV, dhe njerë lypë, asën e sot. Dyherë lypë, Arjan. Gjema, fëtja ne taj mu qëtë në Kosovës. Sma keni, bë. Mirë, se dyherë lypë, asën e subscribe. Edhe i thash më shmelyp kjo apet. Nisan porën e mira po në arkëdhër, nisan porën e arju kjo apet. Nësa ura nesër, gjem, kur vjen Albini, e vejtëm, sa edhin. E vejtëm Albini nesër. Sigur është pejtë, gjem pejtë 12 dhe nesër live stream. Në është të Albini e bën qatërë. Sovjet i ji, këm 14 vjetë. Gjoveve që po afruvo gjem, edhe 114 me subscribe, ba? Ti, më repik jetë mirë, nësë lypë edhe një, e hënë. Kuku janë ngërtaj mutë. 4 të e muta, se 32 i kom pos, hajde bëma një sobë. E soj ki ondi? Soj ki ondi. Bo qile, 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 qile. Kukë në spe qile. Me anzi. Po që po kish? 33 subscribe, a ondi i bone. Gjem, hajde kejt sobë, qëty në sajnë e për shëtot, abre, hajde sobë, sobë. Ndër më i, këtë në arjen dhe dhe muta. Hajde gjem, sëpë krejshin e qajnë për shatota, hajde, hajde, hajde.
O, onde vëllam hellë, veç një është për momentin, a pishe, sekret ta kam po këse ne, subscribe. Vërë t'i kom po me 5 akonta. Hajde like, gjem, hajde like. Edhe 13 minuta live stream. Gjem, adha hidi, më zinë e disa të nori lojve, në ne? Dere në sot shkjulli varian, dhe në 8:15, disa të fillon iftori. Dite një rezervë i dhërë përdo këtë atë. Gjama në troma, okej. Qa, në është atë e kurën bëjë në e vëllaj. Gjama prej dilës dhejrit premtën. Premtën edhe shtungë në kohë live stream me Fortnite. Prej dilës dhejrit premtën gollë gjithë. Bosë dhe diamant. O, ku në hi, okej. Gjama, a mundje me nejtë edhe njëherë prej një mdhejtëve dhe njo? Kush mundet me nejtë, vështë e di? Shmoj, unë e bërë rri dheri në 12. Okej, edhe një urë me rejtë live stream se. Jo një buj, unë e pse. Gjema sot jena live stream prej 11 dhe dheri një ura. Jo një buj, nëse nuk e këpo subscribe, bërë një subscribe mas për të dhe fuqa like. Tre loj ka një dislike, kuku. A dizë qiri, mos dhebe një allo dhe në ti të pasu mejtë për jetë? Mo pra des mo dite një zahat të do një fëtore arja në duke unë e perri i djerin të që dar atë këdër. Okej, ju nga bebën në dhe like nëse nuk e ke bo. Sorry ka musafir, hajt tëng. A të duhet nga i moderator, Osmoni. Hajt. Një moderator nga bo Osman. A më në tjetër? Kina mi hiqë një moderatore këna bo një tjetër. Pra në shë i ka një... Në shë të asët live bëjar jamë së arëm më orë se strike e sajtë. Skenderi kanë sobën të asën e live, unë e hipë një mdhejt dhe dhe një. Vam gëmë për shëndetje nëse në ke ke bo like, vam gëmë shko bënë like nëse së pritanë. Qa sëm ki bo, sëm ki thonë. Osmoni, ty të këmë thonë me të bo shëto ta, qka? A i këna thonë Osmoni shëtot, ha? Nu. Ja me Osmoni së është në shëtot. Nu, ja si e shëtot, së në thonë. Në është të për madë. Madë, kur të hiqëm ato... Gaming challenge. Kur të hiqëm gaming challenge, të bojnë a moderator, pra. Veç Osmoni, nësë nuk rinë aktive, të hiqëm për modit. Vam gëmë a fanderë shumë. Një më dhe të voqë në stream, hajde. O, mërë jetë mirë, ty edhe Osmoni për bojnë a moderator, hajde. Zipron është ta ka 21, a 22. I jikën edhe të re muda nëse së rinë edhe njëherë aktive. Jo një buj, nuk e di, valoj nuk e di. A më njërë, në jikën edhe të re muda. Vesh po akso, në është të shiri kush për rinë aktive, brema? Valoj. Skenderi për rinë aktive, Adisi për rinë aktive, Alebe Killer, Batikron për rinë aktive, Visori për rinë aktive, Diamonti aktive, Onti aktive, Lugina aktive, Kjo Argin. Jo Lugina se ka rrën. Një nëse ka. Tre asën e jikën, tre më dratë. Vesh mi që le bëkjellë. Vesh mi që le bëkjellë. Se me jikën këllër për është gjithë tre pjumë se e kozë dhe këllë është. Kën? Në këllër, se me jikër të në gjithë aktive është. Po ti, që mëra iftarën? Përjet një nuk ohë iftarë edhe 14 minuta. Që atërë në ori live streamin. Ajde gjemë ala hila, ajde kejt like. Ishola ma shpejt një këfë. Fanë dirit jetë mirë. Ajde kejt like, ajde like. Kur bon një mi subscribe bakin a bu shumë muda pjetë. Kur bon një mi subscribe bakin a bu së muda pjetë bujna. Ajde kur bon një ashtot i kësha të sen. Jo, ashtot më sa fëtë budon, ma. 5, 3, 2, 3. Se edhe hima shumë... Na është taj bojnë edhe një 2-3 muda kur bojnë... Qykoj, jone edhe në më të pëtuaj. Na është taj bojnë edhe një 2-3 muda kur t'i bojnë një mi së srojba. Iftori, edhe 14 minuta, edhe 13 minuta. Sa lojka janë krejt? 7 lojka, jo, s'o kem presë së ti. Ska 5 diamant për shumë. 7 lojka. Ajde like, jem, ajde bet like, ajde ma shpejt like. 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 Ajde like, ku 8 lojka janë a? 7 lojka për më qëtë.
Non po më qatë mu, jo mu, një zatë po më qatë. Mu të dë unë banë kër i banë një ka. Osmoni, atë bëj ty moderatorë kër ti bëj një një subscribe, a bënë që atëherë. Hej, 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 nga Skënderi, me Skënderi, Skënderi, nga se e kom dru ato, se ai Instagrami di që kom qilë palidhe, e kom qëtot vitrin, veç a kom dru jam në shqivgjime në këtu krej, që rej, që marrë Instagramin? A kur du shban, Osmoni, përfet? Osmoni, a bën kur të bëjë 1000 subscribe, bro. Hej, qëre? Hej, të Skënderi, api me, qëtë qëtë farën, hej, qëtë qëto? Qëtë qëto, Skënderi, gotë ma shpejtë. Atë janë lëngë, të na i butë, apë dhënë të regullat, gëto... Atë dhe goshi imi. Atë dhe goshi për shëndetë, atë bëjnë një përshë më shpej, gëto, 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 gëto. Hajde like, like, gëto dhe 12 minuta live stream. Okej. Ju, dhe 7 minuta, edhe 7 minuta live stream, gëto, gëto. Dhe moderatura ikën... Si të bom 30 minuta ashtë të penonë më dojvin, gëto. Dhe moderatura ikën edhe një janë në sësërrin. Skender, bëne qëto bre, gëto më shpejt, bëne që të lëngë ka apritën. Fali, diamant. Shri Gamer TV fëllë, qëfar gjovave e ka më konë? Po... Qe redzo, redzo. Uve gjithu, bak, bravo. O, gjem, hajde kej subscribe e shtynë në qajnë e për shoto të, hajde gjem, hajde like, asën e subscribe, hajde subscribe shtynë. Shtat lojka, hajde like kërse ka bu, hajde like, hajde like. Se së në shëtorë, po dhe poshë nuk e konë list. Gjoni boj, shko përse, gjovave e. Po së jam në shëtot, a dhe i goshë në kekon? O ti, o së moni të në bu, pishë di se, dë, gi, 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 me vë të në bu, edhe i. Kështë ka bo dislike? O jo në buj, jo gjoni, ha. Po dhe jo në buj, a thasha gjoni, nuk e di, bravo veç gjusuba mi keni shtu. O gjem, hajde be kej shëtot, kej të subscribe që ty në qajnë për shëtot, hajde. Hi, Mr. Admirali, bë, hajde, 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 like, hajde, like, hajde, like, që të dhe një qatë qatë Instagram. Skender, gëtë ma shpejt, gëtë. Gëtë. Oke, gjem, gjem. Hej, edhe së live. Dhe së të bojnë 30 minuta, gjem, se në ollëm. Edhe 7 minuta, gjem. Sub me. Bënja sub ondit, kush atje shëtohut bënja. Aja ka zoj sa vremi. Ka ma shpa, ka ma shpi. Që apeshe hejt, gutu te, Skender, ajpe. Gutu, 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 gutu. Ha. Ka dhe 20 minuta, ju, jo. Edhe 7. Jo, jo, edhe 7 minuta live stream, veç edhe 7. Edhe përbojnë atë gjithore live stream edhe penollim. Najtë të shujë cilën e boni. Ja, ja, gabim e keqit, ej, Skender, gabim e keqit. Skender, gabim e keqit, ej. Okej, gjem, hajde, hajde, kejt, subscribe që ty një qajnë e përshëtot, hajde. Na, të shqyri së dhe në keqit. Lugina, bë një plus, plus, luginas. Se po. Hajde like, hajde like. O Lugina, pishton lojka ca ma shpejt, që e mirë, fa ndihër shumë të Skender. O Lugina, pishton lojka, të gotu ma shpejt, gotu, gotu. Në like. Fëllime për shëtot, onë të vrem from hell në kopërse. Kune e kom po shëtot në kopërse, nëse më falim të rujnë. Lugina, pishton lojka ta la hili, gotu ma shpejt. Onë të vrem, fa kështë. Edhe 6 minuta, gotu, gotu, gotu. O ty, e pëse së me qëtë mu këta të kipi? O, s'di i beshuji, shuji, shuji, më s'fëllë. Pëse edhe 5 minë, se qatër botë edhe i fëtori gjemë.
Edhe 5 minuta live stream. Të nga janë se s'kam ku, bye, hajtë, s'kem derë fanë dirë shumë që dhe ishë ato. 2 minut i ftori, gutu, gutu, gutu. A te se zhjiri bre, shumë mire ke mojtë të mësimin. E së s'kema posë. Lugin, hajtë fanë dirë si për shtonë bojkat, hajtë, hajtë. E së për shumë që të të ta në kurhin live stream. Gjem se ju qajnë e tri nëse nuk e keni dit, prej një mdhejtve deri një ura live stream ko. Sët, live stream notën. Deri një ura të netës. O gjem, a muni me netë veç edhe 4 minuta, veç edhe 3 minuta, a muni? Edhe 4 minuta, gutu, gutu. O ndi qa bëdo me thonë me qito super shatot me 2 suba. Kështu që kështë e keq? A keq a mirë? Keq. O nësë përdi sojnë e këzu shumë pasha zëtjet jam. Për shta që a e këmë bëshë të altë. Keq, o në të fërmelë, pëse keq? Lugina gen gen për ndirë shumë. O në dhe, a bërë me di pëse keq? Vesh dy, po këta ti kam bo, kërë i subscribe ti kam bo. Kërë i ke postë 32, ta shko shko një rriti ka bo. Asë një video së kova. O ndi që... Sko video bre vlo, kuku no. O që është atë një video? O ndi, krej që ta që anë që të okej subscribe ka, 100%. Kur i ke post, për shambull i ke post 25 suba, që ta që anë dhejt e qëtët kam bo subscribe, edhe së mu ka shtu, kuku no. A i të agjeruat. O djem, hajde për shtyjnë që anë. O ti, o ndi vesh një video, që apë të me ta posëm. Hajde djem, hajde kej subscribe, ishtë një që anë për shkotot. Hajde djem, hajde djem, hajde. O te era fejallë, më të bukëri. O shërifi është bre. O djam, hajde kej shtyme qajna për shoto ta subscribe, hajde, luginas, hajde. O ndit. Muzik të shërifi, o pëdo. Muzik të... Ane brani, aja është shku, o ndit. Aja ka të ru pësat. O ndit, që i ka bërë. Që i ka bërë bre, o ndit. Shumë shtime t'i shpi mudull, o që i ka bërë. U bërë këto, ju, jetë, kërë në të gjithë. Onda, dhe me t'ishtë me moderaturi krejtë. Zdi së njëre të t'abo që shtëtë, si që kë, për një subscribe, për një... Onde, ja, më në burë. Onde, a i sigurtë? A të koshë pëtë t'a jetu agjeru. Po veç onë dhe qaj e Rafaele ta boni, nuk ta boni që shtët, a kej qëta që kem pa që nuk janë shtë moda, ta bëjshin e nuk ja boni atyne. Ta i mod, po veç i në Rafaele. Mësëm shtë me t'ish, veç i ka rrën aktiv të valoj se... E Argjemës bë pali dhe beksene. Veç i ka rrën aktiv onë dhe se t'kisha ish mëti. Argjemës bë pali dhe banej. O, ndi, që me bëne, hajtë se ma vëhnin t'ishtë me ata kontat e mi, krejt, t'i bëj dhejt, gjosh, so i këm krejt, t'i bëj subscribe, më stanin. Si t'hi ma vëhnin, që me t'bëm a shumë s'ko t'i ndi, s'ko, a për shre kishtë ta subscribe kanë. O në ma vunë si t'hit bëj, ku ka balë bëllë, ja o t'ishe njëri t'ishe, e pa t'ishe balë janë. O ndi mos bëtaj mu t'ej. O ndi mos bëtaj mu. Gjoni buj, bëbër vlo bësa. Edhe një minut, edhe një minut, edhe 18 sekunda kryet live streamin. Onde, o në kërti ma vojnë live stream, qka me bo njëre asë mu një së smu ka ashtu li, lene njëren. Ju në s'pi shasë e një komet? U bënë 30 minë. O djam, gë, o në si ti ma vojnë, a i burë, ja o te ishe valaj asë kesh menë. Gëne, o në si ti ma vojnë
se t'hi ma vu në prej 11 vë dire një live stream, e nëri live streamin pa uz edhe ja bëjt tonve që të që e në konë. Loginës, on të se kishtë ta që e në konë, kësine, asene, e shëto që a bëj subscribe. E lë argjindit, o burë së në apë në taj motë, në stabona, na i buti ta ka punë 100%. Ba ma mua dhe i goshi, ku që a bëj shëto ta qirë, bëj ty. Si ti ma vëmë prej 11 vëderi një live stream ju bëj. Subscribe me ka 5 akonta kush është në për shatavut. 33 me 400 shtyë, ne bu të apo të në shimin e 11. Jetë merë shiom. Jetë merë shiom, notën. 33 me 400 në shtyën. Ondi, bëmë bësa ura vlo. A pishet jo ndë asë një video në keke qitë. A më banë mu, pro gamer, shatavut atjere. Qëra, ondi, asë një... Ola, shpësha, On di asë një video nuk e ki. A di ko që shihem. Ej, o argjent, shihem e sojnë, argjent, shihem e sojnë, argjent. Shihem për gamer. On di o nësi ki ma vëmë prej 11 e dire një live stream, ti bëj me 5 akonta subscribe-at. Ti bëj 14. Cili për juve, dyve, ljumë fërtnitë, së njën një shtipër i furt. Që qanel ju një bujnë, së nuk e din një na tre vejta që mujna që qanel. Jem, o ne, vlo, jem edhe Gjori Dojs. E Gjori Dojs tem ljumë, së ne, me Fortnite. E o ne, këto, së një ka dhe bli në fund, mujë i qëshorë. Lugina Game, mi bon video on live. I furt është ajë më të jelonë, në që në talë fituri i kovër sëllëm duket. Ajë dënani moha, qepën oli. Okej, gjem propin i mrejve dhe njo nësë kështë mujtë më nejtë aktivërëne. Videa për ty ka me konë për falenderim. A di qatë jam, apo keni qefro me bo video për këta, për shatout? O këtë jam. A jo bëj video në shatout, ej. A dhe nuk. Dhe më bro, ma ku ka view se ma shumë i bën shatout dhe në tip. Gjem, okej, unë jo jam ma mirë video, pro ja bëj shatout. 3 minuta e moj video, ja bëj shatout, ato tani këshyën e kush dëni. Vesh do të me komentu. Ja, Argentia, po ja bëj shatout, ju një maj. Gjem, vëshpako, në di, vëshpako, në video me bo video, në i marrë ma shumë se 145 views nuk i marrë kërë. E që ata, nështë ta ja bojnë subscribe, 150 vejta, kur shëqyrë. Edhe nështë në ka 5 suba. Ja është tëj, ja është tëj. Si ti ma vëmë prejnë, më dhejtëve dhe një ura, ja është tëj juve këta subat. Bënë e mu shëtaot, misër më rëjët mirë. Ondi më su kabre dhe o pëlli, o djem. O ti e mu... Osmoni, mister jetë me kushtip qëta shëtot, ja bëj shëtot atyr. Ju qëta që e në konë, qëta shëtot që e në konë, kësi huve ju mu. Dek, na i her tjetër. O Argen, do ondi, kukun, no ma jenë. Qa bëja përkobën, a? Për përkobën, dhe. Ja, së e shëtë, ato. Mu bëma shëtot, qëta që e në konë. A dhe i goshi, shëtot atyr ju bëj juve. Onde vërë me halë tëngë. Onde vërë dhe shimë një. Heki për i mudit, ku shkopet. Djemë ku shkopet, qëta shëko unë mëdë. Oke, gjemi që anë në gjëshime për e kjushet. A për një arë. Oke, djemë, u fshin një moderator. Djemë, u fshin një moderator. Së në më shaj mëdë, së të dhe shimë ose nejtë. Një moderator u fshin, djemë. Ta shëpojmë të dhe dhe shërë, këm pë Që është tashë në përshkrepje fshi, meja, valoj për. Që tashë në shkrepje fshi moderatorin edhe kryet. E ja, përnë ashtu, Rafael. E pojna. Osmoni Gaming TV, e këmë zgjithë që në kam e bo që tashë. E këmë zgjithë që në kam e bo. Që ta minister jetë mirali, bë, e ty, së ne, Osmoni ty të bëj moderator këtë i bojnë animi subscribe. Ose kur ti këtë nëjë moderator tjetër, apu?
Apo anem? On dhe vrëm hell, nuk të kom hiq, ast e kom gjithë që to mi së rjetë mjerë. A më pej mu dhe qëta është pej hiqje, këto gaming challenge, se kërë në përren as aktiv kormo, heq. Ka menu që lo moderatorin në gjithët, ju o lojnë. Okej, qëta është kërë të në Albini ma vune, bëj moderator mi së rjetë mjerë. Nëse jenë Albini ma vune. Shënu sa të mi së rjetë mjerë, shënu mi së rjetë mjerë. Mi së rjetë mjerë, nëse në kërën aktiv kërë që moderator. Dë la e streama nëse në kërën, i kësh primu di. Pa ta bo me 7 akon dislike. Osmo një Gaming TV, bëne, edhe harru moderator. Osmoni Gaming TV, ty nuk të bëjmë moderator. E Noli, po gjemë Noli, atë tëngë tëngë shimi, vajstimi qitër për një mdhejt dhe një, edhe pisë.